Shahan vetë që kemi gati është zbashku me të suajnë e saj, kështu që ja kalujem një herë fjallën. Përshëndetje, Shaha. Që të hijena. Po, përshëndetje, mirëmëngjesje dhe për ju në studio, mirëmëngjesje dhe për gjithë mes të alarmit, mirë se të takohemi edhe sot, dhe 14 tetori, shënën edhe ditën e gruas rurale, e përshënimin e saj dite, asët pikrish këtu të ksheqja dhe mjeshari, ku gjendemi edhe ne këtu në kryqëset, do të mbohet panajiri nga ne për ju. E për të na tregu me shumë për këtë aktivitet, për këtë panajiri, këtu bashkë me ne këtë mëngjesë zonja Daniela, cilën për falenderoj shumë që është bërë pjesë e jona. Faleminderit edhe ju. Mërgadite do thot vetë se kam fillu për panajirin e sotëm, zonjat e bizniseve, prej vendeve rurale, tosh më vetë se kam fillu me ardhë. Si kanë shku krejt mërgaditjet për këtë aktivitet? Shikone, kjo aktivitet në mbahet në bas të ditë, për të shënuar ditë ndërkomtare të grave rurale. Pasi që kemi edhe biznise, edhe gratë cilat miren me pregaditjen e ushqimeve turshive në përgjithsi, po ka dhe mjaltë dhe shumë gjyra tjera cilat gratë e jo në pregadisin, atër ju ofru mundësina dhe të shënojmë këtë ditë jetë si ditë tradicionale e grave rurale në Kosovë. Këtu do të marim pjesë 25 gra nga e gjithë Kosova, ku do të promovojnë dhe ekspozojnë produktet e tyre. Pra ndaj edhe besoj dhe shpresoj që do të ketë vizit, e sidomos të qytetarve, që t'ju japi mundësin t'i provojnë, t'i shijojnë dhe pse jo edhe t'i fuqizojnë këto gratë cilat do të jenë sot në këtë panajirë. Sigurisht, se kanë mirëprit gjithë këto zonja në cilat povinë për pjesëve të ndryshme të Kosovës, se mirëprit e në këtë panajirë cili për realizohet? Shumë mirë, sepse kjo është një mundësi për mu promovu. Por do të cekim edhe një, këtë panajirë e kanë mundësu Ekokos Women në bashkëpunim me Caritasin Zvicran e që mbështetet nga ADA, njëkosisht edhe nga CNVP-ja e cilë mbështetet nga ambasadës suedeze, do më thonë Siredi. Këto jënë do më thonë dy projekte, projekti Sired edhe projekti Sanred. Kështu që besoj edhe shpresoj që do të bëhet panajir tradicional, vetë për mbatë, po e se për herën e parë? Nuk e kam ato informatë, po ne si e Ekokos Women jena mundu që të shënojmë këtë ditë se ja vlenë. Kemi shumë gra punëtore, cilat një mend vlenë që të vinë, të ekspozojmë produktet e tyre, po njëkosisht edhe t'jenë shembul për gra tjera cilat miren me këtë punë, po nuk i kanë regjistru si biznise. Keni pas përkraje institucionale, përshkak se është gëgjerën që është me përkraje institucionale për realizimin e këti panajiri? Po, kemi pas, për shembul, kena Ministrin e Bujqësit, Zhvillimit Rural dhe Pultarisit, cili do tjetë pjesë e këti panajiri, do tjetë zonja Donjeta Saqiu, nën kryetare komunës Prishtinës, pasaj do tjetë edhe akter të ndryshëm që do të fuqizojnë këtë, faktikir do të fuqizojnë këtë panajirë, dhe jena të lumë të nga se kena përkrahje, kena përkrahje ne si organizatë, si Ekokos Women, po edhe këto gra që vërtet e meritojnë. Sot do të të prej orës e 10:30, gjitha ta që të tohë? 10:15 bëhet hapja, do të vazhdoj tërditën, për është panajrë një ditorë. Pra ndaj e jani, vleni, shijoni këto produkte vendore, sepse për një mendja vleni. Edhe pse jo ndoshta sot me ardhë dhe me pa prija, fërë tutje, pse jo mos me pas bashkëpunim edhe me këto biznes? Gjithsesi. Sa më shumë që të ka promovim, aq më shumë ka edhe bashkëpunim. Dhe Daniela, unë e di se sot kene angazhimet shumë ta, kështë që po du mi falendru shumë për kohën që kene nda bashkëmeni. Juve së bashku me gjithë këto zonja, po pjurojmë një punë barë dhe pjurojmë shumë sukses. Faleminderit shumë edhe nga ana juaj për përkrahjen që përna ipni. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Mirë, atë e për gjithë minë sonë, cilë të ishim bashkëmeni këto momente dhe cilë të dëshirojnë me përkrahë gjitha këto biznise, trejat zonjave, këtë punë cilën e bëjnë zonjat nga vendet rurale të vendit tonë, e kanë mundësit me ardhë me po prej ofer për orës dhe 10:15, kjo panajirë dhe tjeti hapër gjatë gjithë ditës, që që më dëni me ardhë dhe me bli produkte prej matë ndryshmeve. Me ka që më përfëndoj këtë lidit në direkte nga sheshja Demian Shari këtu në kryqëtet.